Ta unë që ish i qartë, unë isha i qartë, kur thash njerëzit e politikave ekzekutive. A e dindi që unë u zgjodha president në korrik të vitit 2007 dhe futu. Futu dhe do të gjesh këtë që themun, jam mundur shumë për të organizu një takim midis kryeministit të kohës dhe kryetarit të bashkisë kohës, që janë sot të dy. Janë të dy, në të njëjtë pozicion, por invers. Në pallatin e brigadave për të diskutuar për perspektivën e Tiranës. Është bërë një diskutim shumë interesant, një diskutim i gjatë, i thellum, me ndërhyrje edhe profesionale. Në fund fare, qoftë edhe si presidenti i Republikës, unë i inkurajoj që të ndodhë diçka, bëm moderatori diçkaje, por politikat në këtë vend i kanë në dorë ekzekutivi dhe Bashkia e Tiranës. Apo jo, ato funksionojnë, njëri funksionon mbi bazën e Këshillit të Ministrave dhe të gjitha strukturat që ka, tjetri punon mbi bazën e vendimarrjeve të Këshillit Bashkiak. Pra bërtit sa dushti, inkurajoj, në për emisione pafund, kritikoj. Problemi është që janë të gjithë fajtor për këtë situatë. Po pse më normale është që vetëm ndërtohet dhe rrugët ngushtohen? Ja, as pak normal. Ka që është logjikë, shiko, kjo është logjika minimaliste. Pra duhet të jesh shumë ignorant që ti ta çosh perspektivën e një qyteti që është ndërtu kur s'kishte makina, kishte vetëm karroca. Me korridore të gjëra dhe nuk kanë vetëm parasysh vetëm bulevardin, kanë parasysh rrugën e Kavajës, rrugën e Durrësit. Në mënyrë radiale me rreth rrotullime ik nga Durrës. Pa problem. Dhe kjo infrastrukturë bazë sot mban trafikun e tmerrshëm që ka Tirana. Përkundrazi, jo vetëm s'kan ndërtu rrugë të reja, i kanë ngushtu, vendos vazo, bloko bulevard. Atëherë si mund të ketë një njeri që të ketë një vizion të tillë? Vetëm ndërtim, orba, qyteti ka nevojë për harmoni. Ka një fizionomi qyteti. Çdo qytet në botë ka fizionominë e vet. Edhe në rast se do ndërtohet, sigurisht që do ndërtohet. Patjetër i do ndërtohet. Hecet paralelisht me sistemin e komunikimit. Është njësoj sikur të bësh makijazhin e fytyrës edhe të kesh arteriosklerozë, mos qarkullo gjaku.